emisioni Udhve këtë javë do të sjellë jetën në veri të Kosovës. Si është të jetosh në veri të vendit? Neve na lanë gjithë në fund, si kur me qenë të harru pe i shtetje, pe i gjithë. Kanë ba presion, me qinda herë kemë me të vra një djali, kemë me të vra djalin. Apo braktiset kjo pjesë? Prej largimit dhënshëm, marsin e 99-ës, jemi përball me vujtje e tortura shpirtërore. Mas pori kësha lutë gjitha të banor pjesës veriore, në të krehen e për shpijat veta. Këto e shumë të tjera, të premte në ora 25:10 në RTK.